Historia e dhimbshme e Tambrahimit, aktori humbi të dy prindrit në një aksident. Ndonë se të gjithë e njohin si një njeri gazmor, aktori shumë i dashur për publikun, Tambrahimi mbambi shpatulla një të kaluar të trisht. Tani ka humbur dy prindrit nga një aksident fatal që ka ndodhur në vitin 2013. Në momentin e aksidentit, aktori ka qenë duke udhëtuar së bashku me prindrit dhe i është dashur shumë kohë të marrë veten. Veta i ka rëfyer se më parë të afërmit e ruanin dhe i qëndronin pranë nga frika se mos kryente të ndonjë akt ekstrem. Gjatë kësaj kohe, kur ai po përjetonte një kohë të vështirë nga humbja e prindërve, tani fitoi dhe audicionet në emisionin e humorit Portokalli ku vendosi të shkojë. Pas kësaj eksperiencë ai vendosi të shkojë në Alpazar. Në këtë emision humoristi qëndroi 4 vite ku pati një përplasje me Agronllakën. Këtë përplasje larguan aktorin nga ekrani shqiptar dhe kohët e fundit, tani është aktiv në rrjetet sociale, më së shumti në TikTok.